Gjumin për e bën e qetë. Për vajza një vjetë 7 muajsh, Hata Lati nga Ljubovecis Skënderajt vuan nga një sëmundje e rallë, të cilës diagnoza në Kosovë nuk po i gjindet. Në trupin e voglushës që nga lindja ka filluar të shfaqet një patologji e lëkurës, e cila ka përfshirë pjesën e barkut dhe të shpinës. Prindërve të saj u është thënë nga mjekët se vajza e tyre mund të shërohet vetëm jashtë vendit. Vajza ka lind me këtë shenjë, po tash tu rrit, tu i formu, tu i deformu trupe, një formë si ujë, si asë mjekë nuk pe din, na kanë trajtu, këtu e kanë trajtu në kushtet vetë, asa kanë mujë, mi po në bazë mungesës për vujës, na kanë orientu jashtë shtetet. Nëna e saj Elhamja thot se nuk e din ende sa para u duhen për e trajtimin e vajzës, por kërkon ndihmën e vullnetmirëve. Kërkesa ime për çdo vëllazër dhe motër që ka mundësi sa do pak, që shtoj 1 euro, 2 euro, 5 euro, vetëm mi bo paret me qurqiken jashtë shtetin me shëru. Ndim për shërimin e Hatës është premtuar edhe nga Ministria e Shëndetësisë, ku të mërkurën ishte baba i saj. Ati është thënë se në momentin që plotësohet dokumentacioni nga familja, do të ndahen fonde për dërgimin e voglushës për shërim e jashtë Kosovës.